fund pranverë në qytezën e Laçit. Vargje makinash pambarimojnë drejt malit. Rridhat njëzore nuk njojnë të sosur. Pafundësia gjindjes gjarpëron në të përpjetën e gurt. Shkëmbi dhe gjelbërimi kornizojnë për zgjatin në ngjitje të peregrinve. Gjyrat e papritura të shtratit diellor paralajmojnë misterin e një fundite. Poshtë në fushnaj, aty me spemësh, rishfaqet qyteza e lashtë buzë mbrëmësore e Sebastes. Guri ofron gjithçka në pafjalsinë e tij të plot kuptimit. Duar lypsarësh kërkojnë pangurimshëm bamirësi në një ditë jo të zakontë. Peregrinazhi trumbave njerëzore piknis në gjurmët shenjtërore të rrëzmarit shkëmbor. Vin nga trojet e Tej Kufirit. Lumojnë nga Tej Mban Shqipëria. Ndjekin gjurmët e Shënanojt, shenjtit Padovan të mrekullive. Në ditën e fundjetës së tij, shekuj e shekuj më vonë. Gjiten drejt lartimit shenjtëror. Te shkojnë skajt e durimit. Kanë një lutje, një shpresë, një adhurim. Shënanoi në mbarim jetën e tij, rrugëtoi përvojshëm drejt qytetit të tij adoptiv të Padovës. Njerëzit ngjiten durimshëm drejt lartimit shenjtëror, si për të përjetuar përvojtjet e shenjtit të tyre të adhuruar 800 vjeçarësh. Besimtarët shoqëronin shenjtorin në udhëtimin e tij të fundëm drejt amshimit gjë në panumërti. Dielli vijon të udhëtojë përndritshëm drejt prehjes natësore. Vargjet që i ndezur i shtojnë gjyrimit të zjarrit të diellit në buzë për gjumje. Mbrëmja përfshin si pa kuptuar malin dhe qytetin e moçme aty rreth tij. Pelegrinët pushtojnë udhët e shkëmbta të malit të shenjtë gjë në pafundësi. Kush mund të përvijësoj kufijen që ndan 800 vjeçarët? Shekujt ndërthuren pa përcaktueshëm në ndjenjët e pamatësisë njerëzore. Peregrinët duket sikur diçka të madhërishme përgatiten të jetojnë. Turmat e hatashme të njerëzve pa kufi moshor, bashkohen, shtohen, pafundësohen. Qirindë ndizën e popullojnë terrin. Qirindë ngadhnjejnë ndaj errësirës. Nata humbet identitetin e saj.
për ndezit e qirinta u dhërëfejnë drejt mesnatës, aty në majmalin e shëndë. Njerëzit zjarmojnë lartimin shkëmbor, prekin gjurmët e shëndit të adhuruar, marrin diç nga format mistike, luten e prejen e tyre të plot durimt, shpresojnë në mrekullitë e shenjtorit të mrekullive. Një kryq i lartë atje majkishësës duket sikur thërret drejt shëntërisë. Njerëzit ngjiten e ngjiten pasosur drejt ëndërimit. Mira, dhjetra mira, qindra mira, valë sa numërojnë, valë ku bashkë qëndrojnë, pyetje që nuk njohin përgjigje, shpjegime që shkojnë drejt së pabesueshmes. Realiteti humbet mirëfilli kuptimin e tij. Nata, zjarret dhe njerëzit, skena të magjishme në sfondin e tërt, skena biblike në mijëvjeçarin e ri, skena të tjetërkohshme në epokat moderne. Diku errësira shpërthen në një përndritje vulkanore dhe kishëza franceskane e shenjtit Padovan shfaqet tutje në sfond si për të kujtuar se po afrojnë çastet e shumëpritura nga oqeani i hatashëm i peregrinëve. Ora 24. Zor derdhet në kishëzën franceskane. Duart prekin shëntin e përullësis, zemrat kërkojnë mbarsin, lumi njerëzor pushton sheshin lartësor. Duart bashkohen në lutje, zëmrat dëshirojnë paqësin. Lumi njerëzor përqarkon imazhin e broncë, duart përkëdhelin shenjtin legjend pushtues, zëmrat kërkojnë mrekullinë. Një shenjt franceskan 8 shekuj pas natës së fundme të amshimit. Një natë e zjartë 8 shekuj më vonë, diku në lartimin malor që ngrihet mbi qytetin e lashtë të Laçit. Historia dhe legjenda kanë njësuar kuptimin. Fantazia dhe besimi kanë shkrir kufit.
realiteti dhe shpresa janë bërë një. Yeah.